Vëlla e motër kjo e fundit shtatzën kanë shpërthyer në lot teksa po hynin në gjykatën e Lezhës, pasi 3 ditë më parë u kapën nga policia me 3 mina me telekomand. Gjatë momentit të hyrjes në gjykat, vëlla e motër shpërthyer në lot, ndërsa baba i tyre duke folur për mediat, tha se nuk ishte fare në djenit të çështjes dhe foli për kushtet e vështira me të cilat familja e tij përballet çdo ditë. Çuni ka qenë punë. E dije që ishte në punë. Po. Edhe më lajmëruan. Erdi policia, bari kontrol nga shpia, ata më thamu që është marrë me, o kap me lanë narkotike, edhe me mina plase. Ka lidhe me këtë qeshtje? Prodhën të mina? Ua, si herë, kur? Kur? Qëfar punë e bënte? Bujësi, bujësi, pastrime, më listë të bimë e kësore në Vlorë. Êshtë ndaluar ndonjë herë djali ju? Asi herë. Kjom... Me ndoni si ka përdor kush? Po, pa tjetër, e nuk ku i gjeti atoj. Ku i gjeti e qoni. Keni marrë një avokat, keni kontaktu? Ja. Nuk ka mundësi, gjeni ekonomike, dobët. Mendoni se djali juaj është i pafajshëm? Pa tjetër, i pafajshëm. Gjykata e Lezhës la në burg Armand Lukanin, ndërsa ndaj të dyshuarës Amelda Elezi, është caktuar masa e sigurisë arrest në shtëpi, pasi dyshohet për veprën penale të prodhimit dhe shitjes së narkotikëve. Në vendimin e dhënë sot, gjykata e Lezhës kërkon që e dyshuara Amelda Elezi të mos largohet nga banesa deri në përfundim të procedimit penal të ngritur ndaj saj, në rastet e nevojave urgjente mjekësore për t'u paraqitur në qendra shëndetësore apo spital. Elezi duhet të njoftojë policinë gjyqësore para komisariatit policisë Lezhë.